Kjo është diskresi që ministri ju i financave i dërgon fondit Abu Dhabi. Çfarë i kërkon, thoni ju? I kërkon 8.8 milion dollar për të rifreskuar ministrinë e jashtme. E kuptoni ku kanë mendin këta mosëtri? Këta kanë mendin tek luksi, këta kanë mendin tek zyrat e tyre. Këta kanë mendin se si ti mbushin xhepat duke zbardhur zyrat, duke rregulluar zyrat. Përderisa ministrave qeveritarëve tanë të mbinë vilat si këpurrat mas shiut kur bënë me pushtet. Dhe ne të mos kërkojmë bardhe çdo që ndarë këmë ndërtim në saj. Harrojni ndonjëherë se do të dalim nga varfëria. Përderisa ju të mos vendosni të ndëshkoni këta politikanë për pasurim në tyre të paligjshëm. Kur ndonjëherë nuk do ketë sistem drejtësie, do pristi ju nga... Unë nuk them se gjykatësit, prokurorët që janë të korruptur, janë të korruptur, po së mund presish kur prej tyre, të bëjnë atë. Ju kujtohet dashur qytetar se ky njeri i bërtiste i tërburë në për tribuna borgji. Qa ndodhë? Këto ko, vetëm të ditë. Me kredin që merë 1.2 miliard dhe që ja ushet me mburje, me krenari. Borgjën e qytetarëve shqiptare qonë në 80%. E disi është historia e fondit të Abu Dhabit për ministri jashtëm? Dhe shumë e thjeshtë. Ministri jashtëm i Emirateve erdhi për vizitën në Shqipëri. Erdhi për vizitën në Shqipëri, shkoi, vizitoi ministrinë e jashtme dhe erdhi në kryeministri. Dhe kur erdhi në kryeministri, më thot kryeministria bukur shumë, po atë ministrinë e jashtme çe keni lënë ashtu. I thashëm po na jep ti para dhe rregullojmë ministrinë e jashtme. Dhe faktikisht ai u angazhua dhe ai nuk ajo nuk është as borx, as kredi, as drejt, as shejtan. Ajo është dhurat e ministrisë së jashtme të Emirateve Bashkuara për Ministrinë e Jashtme të Shqipërisë. Nuk po merremi me qytetarizim të zonave urbane që i bëhet si katundet që keni në kokë. Se ku i keni pa ato katundet nuk e di, se parë tuaj ndërtonin kulla që janë vepra arti. Ndërkohë që ju dini vetëm ndërtime pa leje, hudh kate, futi suva, vërë dhe flamur në PD sipër dhe oburra për para. Këtë dini ju. Kjo është estetika juaj. Prandaj në këtë pikë s'ke qafë si fare. Për lafe jeni ju këtu në parlament. Për punë jemi ne në qeveri edhe në bashkit e Shqipërisë. Mbas sa ishte një qershori, ju ftillon që të kuptoni që e keni lënë këtë vend pa opozit dhe e keni kthyer opozitën në një tuf njerëzish që mblidhen në parlamenti dhe flasin për çfarë.